Si kampioni trefisht, si ndiheni në Tetov? Duke ditur që është viti Skënderbeut, mbi gjitha historikun e këtij universiteti, i cili u ngrit me gjak dhe sakrificë të shqiptarëve, dhe këtu me të vërtet shikova gjurmë më gjuhën, dijen, vlerën e dijes shqiptare, ndihem më të vërtet shumë i vlerësuar, jam mirënjohës rektorit, zotë direktor universitetit, të gjithë profesorëve që ishin pranishëm, ajka e dijes shqiptare, të gjithë qytetarëve, bashkëqytetarëve nga qyteti i Tetovës, do të ruaj këtë respekt me mirënjohje gjithë jetën dhe do të shpreh gjithmonë. Jam ndihem, isha shumë i emocionuar, ndihem më të vërtet shumë krenar për këtë vlerë të dijes shqiptare në këtë komunitet shqiptar në shtetin Maqedon. Sa keni njohuri për shqiptaret e Maqedonisë në veçantia të Tetovës? Kam shumë, njohuri. Unë jam rritur me historinë e popujve, e komësive shqiptare në vendet e huja në përbot. Përveç asaj që unë preka vetë, bëgurinë natyrore, sepse isha sot i ftuar në malin të kodra e diellit lartë, preka nga afër edhe bujarinë e këtij vendi, e këtyre njerëzve bujarë dhe zemërmirë. Unë do largohem sot, largohem me të vërtet me mbresat më të mira dhe me mirënjohjen më të madhe për Tetovën, për universitetin dhe profesorët e këtij universiteti dhe gjithë shqiptarëve, të cilët me të vërtet kanë kontribuar me mendje, me shpirt, me mish, sakrificë për të arritur këtë institucion të dijes shqiptare. Shqiptarët e Maqedonisë, në veçantia të Tetovës, juve ju njohin si njeri humanist, sidomos me ndimën që ja bëhet Amra Medes. Atëherë, kush është Ismail Keta si sportist? Faleminderit. Unë nuk mund të quaj veten humanist, sepse të bësh mirë është detyrë e çdo njeriu. Dhe unë bëra atë që mundesha, fatmirësisht në atë kohë. Profesioni im është sport dhe i tillë dongelet. Të bëj mirë është detyrë njerëzore dhe i tillë dongelet gjithë jetën time, aq sa mundsi do të kem. Unë do të ngelem sportist mbështetës i vlerave shqiptare gjithë jetën time. Atëherë, cilët janë planet për të ardhmen në arenën e sportit normalisht? Unë jam larguar nga ringu si sportist profesionist, por mbështes të rinj shqiptar me shpirt që më të vërtet ata të arrijnë edhe më shumë se unë. Sa keni njohuri për boksierët shqiptar, të cilët po dalin në për rindjet e Europës edhe më gjarë? Kam shumë njohuri, sepse sporti, sigurisht ky sport është profesioni im, kam shumë njohuri dhe jam krenar dhe di, jam i vetëdijshëm që shqiptarët do të arrijnë shumë në këtë sporte, sepse ashtu si dhe njëhet edhe në sport, duhet guximi dhe mendja. Shqiptarët për guxim njihen dekadë me radhë dhe mendja po zhvillohet çdo ditë dhe më shumë pikrisht edhe këtu në Tetovë tek Universiteti i Tetovës. Atëherë, për në fund, a keni ndonjë porosi për shqiptarët, për sportistët shqiptar këtu në Maqedoni? Për të rinj shqiptar e them gjithmonë në çdo vend ku shkoj, sporti është jeta, më mirë të derdhësh djersh kot në sport sesa të rish kot. Për gjithë shqiptarët kam më të vërtet ju uroj vitin e legjendarit ton, njërit pavdekshëm Gjergj Heroit, pavdekshëm Gjergj Kastrioti, i cili na frymëzon gjithmonë me krenari. Krenaria është burimi kryesor i rezultatit në jetë. Qëndrojmë sa më të bashkuar, të mbështesim njëri tjetrin, të falim gabimet e njëri tjetrit. Ju falënderit. Faleminderit juve.